kanë kaluar 24 orë nga ngjarje e rëndësishme politike në Shqipëri, ku një ish president ka marrë drejtimin e një force politike, ndërkohë që nuk ka asnjë reagim nga selitë diplomatike në Tiranë, cilat në rastet ngjashme kanë reaguar edhe për dorëheqje të drejtuesve, siç ishte rasti i zotit Basha. A keni pasur ju komunikime apo urime, qoftë edhe kortezie me diplomat të huaj në Tiranë, dhe a ju shqetëson nëse nuk ka reagime publike? Nuk kam asnjë shqetësim nëse ka apo s'ka reagime. I vetmi reagim për mua shqetësues është kur nuk reagojnë partizanët e reformës drejtësi për këto afera skandaloze që kanë tronditur popullin shqiptar dhe po shkatrojnë financat publike. S'ka mund asnjë shqetësim tjetër. Dhe janë afera që unë kam bërë ditur gjithë me letra ndorë që para zgjedhjeve, 3-4 muaj para zgjedhjeve. Nuk kam unë asnjë, për mua jam i lumtur dhe nuk pres të marr asnjë votun nga miqtë tanë ndërkombëtar, dhe as kam kërkuar ndonjëherë, as dua kur as vota, as për kraje, unë kam me shqiptarët, sa ta kom partnerëve, çdo detyrim i Shqipërisë. Si antare NATO-s do të plotësohet në mënyrë të shkëlqyer nga Partia e Lirisë. Çdo detyrim ndaj NATO-s do të plotësohet në mënyrë të shkëlqyer, siç janë plotësuar gjithmonë kur unë kam qenë kryeministër, zëvendës kryeministër, ministri i jashtëm, për ato përgjegjësitë që kam patur unë, kështu që të gjitha këto do të plotësohen në mënyrë të shkëlqyer. Janë tjerë ata që bëjnë historira, i përfshin në këto politikat e brëndshme, e bëjnë edhe marzira, edhe duhet bëjnë politik, duke spekuluar me miqtan dhe duke mos përmbushur detyrimet që kemi si vend anëtar i NATO-s, e duke mos përmbushur detyrimet që kemi si vend që duhet kishte hyrë në BE tani. Jo të bëj festën e pesë, masi s'kishte më mundësi që të shtyheshin në negociatat.